Para Rozanës. Ja kam thënë. Dhe unë ja kam thënë. Ja kam thënë. Dhe ke qenë prezent. Ja kam thënë. Dhe ke qenë prezent. Në rregull. Në rregull. Po. Ke qenë prezent. Si jo, jo, si mua nuk më ndryshon. Aty ishe prezent. Dhe te tavolina ishe prezent. Isha, isha dhe thash, mos guxo më të ndërhysh marrëdhënien time, ja thash. Dhe nuk t'i po, besoj të them të thua, ishe prezent. Jo ç'ke thënë ti. Po, unë këto unë nuk të akuzova ty, ti po, po më akuzon mua. Dëgjova, se po thoshin, jo po e tha, i thash, jo po ty s'ka ça duhet me këtë dhe me kaq u mbyll. Dhe prap ju pash prap bashk, prap asgjë. Ku na pe bashk? Sepse ajo ne mund të ishim ndarë. Ti mund të ishe duke vuajtur tani. Ku na pe bashk? Mund të ishe i mërzitur. Ku na pe bashk? Se unë do ikja, nuk do qëndroja me ty. Kur erdhi këtu të më fliste, i thash largohu. Nëse unë I mban mend, mban mend apo s'mban mend? Maj mend, maj mend, unë e maj mend. Atëherë ma thuaj faktin pra. Ti ndoshta sot do ishe i mërzitur. Sepse po ma thuaj faktin se ngjarje nuk ka. Po flet në teori, mbaj qëndrim. Unë s'e kam lënë të afrohet. Ti më thua mbaj qëndrim. Ç'qëndrim tjetër ti mbaj, ta hedh nga muri. Mos ndërhyj marrëdhënien tonë. Mos të ndërhyj më Rozana marrëdhënien tonë. Ishe përpara kur ja kam thënë tre herë. Mbaje larg. Valbona, ishe përpara kur ja kam thënë tre herë. Po pse s'i kërkove si Ku është afër këtu tani? Afër këtu tani ku është? Për atë çfarë të bëri? Ku është afër këtu tani, më thuaj? Të dy herë një herë the, e traf, një herë të tha, e tradhtove besimin e partneres tënde, dhe më pas, Ja përgjigjur në prime aty dhe i thash jo të besova ty. Nuk tradhtova Valbonën. Në këtë mes ti? Se duke i thënë. S'të pëlqen sqarimi im. Çfarë sqarove? Nuk të pëlqen. Çfarë sqarove? Nuk të pëlqen. Po ishe aty. Mund të rrija me ty më më. Si? Mund të më humbisje më. Vërtet. Po, se nuk është e paktë ajo. Qofse që nga kaq e luatur. Se unë nuk do e fall dhe të shikoj se si ka këto akuza Rozana, më kupton? Dhe mua sqarimi që ti bëre me Rozanën ishte, nuk ishte sqarimi që mund të bënte një partner për një situatë që i ndodhi nga një shoqe e tij. Po mirë, pse s'ma the në atë çast, po ma thua pas dy ditësh? Ta thash. Apo u mendove? Jo, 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 ta thash Laert dhe iu ktheva. Jo, jo. I thash mos jo. Rozana, jo me mua. Jo, jo, jo. Dhe mos më ik nga diskutimi që po bëj, sepse unë i flisja për këtë gjë, ajo më shkonte një diskutim tjetër dhe më bënte lojra fjalës. E ke gabim shumë. Mos u përfshi më te kundet e Laertit. Pikërisht, unë po sqarohesha me të dhe ti the mos ndërhy më. Kur unë sqarohem me të, ti s'më lë dhe ndërhyn. Pra, më thuaj mbaj qëndrim. Shkoj të sqarohem, ti ndërhyn s'më lë. Tani nuk dëgjon ç'të them, më thuaj si do të sillem unë me ty që të të pëlqej ty. Nuk e di unë. Nuk e di. Lëri këto si të sillem unë si të pëlqej ty. Lëri këto. Drejtimin ja jep ti gjërave. Unë fjalët e mia ja jo, thash. Jo, drejtimin po ja jep ti. Dhe do ja them prapë. Ti po më thua, duhet të sillesh kështu. Ti po më tregon si të sillem dhe si të jem këtu, në këtë shtëpi. Nuk po të tregoj unë. Rri si të doje kokra qefit. Unë po diskutoj diçka në lidhje me mua dhe me ty. Dhe sot papritur shpërthen ky debat. M'u përgjigj kësaj. Laert, të lutem, mos u mundo. M'u përgjigj kësaj pyetje. Ti duhet të jesh, ti nuk duhet të ndihesh mirë Për atë çka unë po të them, o ti mos më bëj lojra fjalësh, po bën lojë, ke frikë nga unë, ke frikë nga unë, po luaj unë, ke frikë këtë gjë. Mos më rri afër atëherë. Që për çfarë m'i bën këtë? Ti po vjen. Për çfarë për çfarë po i bën? Si po vi unë? Jo, ma ti po vjen. Kur? A the mos më rri afër. Unë po rri këtu. A po vjen ti tani? Ke frikë? Unë të bëj skemë aty. Nga ty shumë. Të bëj lojë. Nga ty kam shumë frikë. Okej, rri larg atëherë. Dakord. Rri larg. Faleminderit. Rri larg. Shumë mirë. Kjo është dashuria. Okej. Kjo është dashuria kur ke frikë jo, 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 që jo. partnera Me këto luhatje humori çdo çdo një ditë e gjysmë. Që të të ekzekutojnë të jo, tjerët. Jo Valbona, jo, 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 jo. Po bën show. Bravo Laert. Po bën show përpara shtëpisë. Unë këtu po zbuloj se ç'është dashuria vërtet. Po bën show para shtëpisë Valbona. Unë po zbuloj se ç'është dashuria. Po bën show. Dashuria që jemi sqaruar te sauna, u sqaruam dje aty, ti po bën show tani. E mora po bën show. E mora vesh. Po bën show. Nuk po bëj show, Laert. Po bën show pra. Ti e di shumë mirë. Të thashë ja të flasim bashkë. Më njeh shumë mirë. Vajte aty dhe po jep recital. Më njeh shumë mirë, Laert. Me sa duket jo. Më njeh shumë mirë. Me sa duket jo. E di shumë mirë Me sa duket jo. Jam shumë e sinqertë në atë që them. Do vish sërish dhe sërish unë do të fal. Laert, ti e di shumë mirë se jam shumë e sinqertë në atë që po them. Jam pak më i pjekur se ty unë. Prandaj po e them. Dhe prandaj ta.